Për mua, zemër. Pse është mërzit? Jo, nuk e ejta, se kam fol me të, harrova, jam për tu. Gjojqi. Gucci ti thoshte s'kam burr. Po mirë më vllai se femër është që do shohë interesat e vet. Çfarë lidhje ka e pa që ka fan Gucci. E ka fshon këtu. Është budalla Xhovana. Jo, me Gucci jemi shok ne, mër, e kam shumë nga femra. Xhovana për zotin se unë e njoh personalisht është një nga gocat më të zgjuara që keni njohur ndonjëherë ju. S'din gjë, këta janë trash, ne i bëjmë lolo këtu. Që ta kuptoni ju, që ta kuptoni ju, Gucci, jo Xhovan, Gucci është bipolar. Po ti Gucci është shumë djalë i mirë, unë kam shumë respekt për të. Ama unë e shoh si shok. Po, nuk pa hedhim poshtë. Është shumë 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 i mirë, po duket se ta bëj moderator të marr shpifën këto komentet. Gucci është shumë bipolar. Është bipolar ajo. Çfarë mendon ti? Gucci ka all të veta, o vlla, ishte sot është mirë, nesër kthen vlog, po, po them pra, Gucci më duket se ka ndryshim personaliteti. E shef kështu tamam tash. Ti e ruaj ai. Gjithsesi, gjithsesi mos ta përmendni përderisa nuk është live, se s'kam qejf unë mi përmend njerëzit që s'janë live. Ne po e shajmë, po po bëjmë muhabet me që nisi tema e martuar. E di, po nuk kam qejf, o Great, thua mirë. Kam unë, kam Tarzanin tim unë. Tarzan, ku je ti shpirt? A do zësh Tarzanin tash, po ky ka lek. Nuk e di se njoh zemra. Nëse ai Tarzani në TikTok. Tarzani, një Tarzan këtu në TikTok që dele gjumë. Ai është biliarder. Na, mori Tarzani. Tarzani është biliarder vllai. Ua, ma shpife këto komente. Sa njerëz të flish pasin i kanë. Po çfarë po thojnë? Ma shpife. Do. Pse ka kaq njerëz ordinera? Këto shqiptarët janë shumë ordinera, si ka mundësi? Se italianët janë më të mirë. Po të paktën italian nuk gjykojnë kështu si gjykojnë këto vëllai. Këto flasin kot. Ore kanë të drejtë ato se jam sumër, por se i vjen inat tash aq donin, po sa të thosh si prish mu po më hap për mrena pse ti ke prish 20 mijë euro për 4 ditë, po s'po di ç'është ta them. Ti thu këta në komente. Po zemër, po une, sot nesër si jemi ma, që di më me vetë unë kot, Ore, ma me unë jam qef. Por qa po punoj unë, o vlla, për tash ju? Ore, qa pune bën ti Xhovan, se s'kam pyet ndonjëherë? Unë punoj influencer, punoj kameriere, bëj reklama, bëj reklama pokeri që kanë shumë lek. Si jemi Dubai, është i vërtet kjo apo është fake? Po një sem ka, pse e kam fake, është vërtet një është. Hajta punë si mirë. Ja, po ky është fake. Ky është fake. Si ta heqim të shiqi pa? Më bëj follow, mu të bëj follow, dy dile dhe futi tek e tek. A të që po dala dhe herë. Po dal unë po të thirr veç. Jo, prit një minutë, po më mëso, si fiqet.